E nisim ndoshta nga fundi. Po. A jemi të shëndetshëm? Në kohën e tanishme, vërtet në vitet e fundit jetëgjatësia e shtuar edhe për ne shqiptarët. Kryesisht sot të paktën jemi jetojmë 4-5 vjet më shumë se sa 30 vjet më parë. Dhe kjo natyrisht tregon një element ose një kategori mace të shëndetit njeriut, por nuk tregon cilësinë e shëndetit të tij. Domethënë nga ana cilësore në shëndeti ynë ka probleme, kemi probleme. Sepse shëndeti ynë nuk është vetëm shëndeti fizik, por është dhe shëndeti mendor. Dhe mendërisht, bota sot është në presionin e vazhdueshëm të stresit, të depresionit, të problemeve mendore në përgjithësi, të cilat janë pasojë e një zhvillimi të shpejtë të teknologjisë, e një ndotje të madhe të ambientit, e një mjedis i cili vazhdon të përkejsohet për shëndetin e njerëzit. Dhe kemi parasysh mjedisin e jashtëm fizik, mjedisin e brendshëm, të rrjeteve sociale dhe të komunikimit teknologjik e tjera. Në këtë aspekt, themi që njeriu është gjithnjë më shumë, është i presuar dhe është i izoluar nga bota sociale, nga pjesa humane e komunikimit, nga ajo që ne kemi domosdoshme për të zhvilluar egon ton, unin ton, individualitetin ton në përgjithësi dhe për të qenë pjesë e një komuniteti apo një shoqërie të tërë, siç jemi ose siç kemi qenë më saktë më parë. Shqiptarët duket se gjithmonë më shumë po e vuajnë faktin që ta tregojnë që kanë një problem të shëndetit mendor. A mund të ndryshojmë ne mentalitetin? A mund të japim një dritare tjetër këtyre personave që ti drejtohen psikologut? Në këtë rast. Në të vërtet, për të qenë realist, ne shqiptarët jemi më pak problemor në aspektin e çrregullimeve të menduarit. Ky është një lajm i mirë, besoj. Po sepse jemi më rezistent ndaj problemeve mendore, kemi një pjekuri akoma të më vonshme të përgjegjësisë sociale, do të thonë jemi më pak të përgjeshëm në veprimet që bëjmë dhe kjo na bën që mendërisht ne të mos vuajmë stresin dhe depresionin e përgjegjësisë në përgjegjësi. Po. Për ne mendojmë se kemi kontrollin e vetes vazhdimisht, pavarësisht se jemi me, si më thënë, lirohemi her pas here. Po në këtë aspekt kemi më pak probleme të shëndetit mendor, se sa shumë vende të zhvilluara, se sa shumë vende të tjera të cilat kanë shumë të avancuara problemet se natyre. Por, në krahasim me vetën tonë, ne jemi përkeqësuar në krahasim me shumë vite më parë. Do më thonë, ne e përjetojmë gjithnjë më shumë atë nevojën për sigurinë, nevojën për të ardhurat mjaftueshme, nevojën për punë e tjera me radhë, i përjetojmë kuptimin e faktit që e stresojmë vazhdimisht veten duke e përfshirë në vëmendje ose në aktivitete që punojmë shumë dhe përfitojmë pak, sepse e tillë është ritmi edhe niveli i zhvillimit, po edhe niveli i të ardhurave dhe çdo gjë tjetër. Prandaj njerëzit përpiqen ndjejnë rrugë të tjera ose për të shkuar largohen nga vendi e më radh. Por kjo natyrisht që ka shtuar stresin dhe ka shtuar presionin tek individu, tek krye familjarët, tek antarët e familjes në përgjithësi e me radhë, dhe kanë bërë jetën tonë gjithnjë e më të ndërlikuar. Në më thënë, mundësin për kontroluar jetesën e kemi më pak se më parë, e kemi më pak në kontrolë, se depresioni kjo është pavësia për kontroluar veden, veprimet e tua, dhe në rasin që gjendesh i tillë, me fjalë ndihesh i izoluar nga bota dhe nga rrugët. A mund të themi që është pamundësia për të kontrolluar veten në rastin e një nëne që braktis foshnjën e saj? Kjo është një gjë tjetër. Kjo është pjesë e injorancës, është produkt kulturor përgjithësi. Një kulturë e prapambetur, e trashëguar nga është ajo pjesa patriarkale që stimulon paragjykimin për gjësin shoqëri.
Zakonisht niveli paragjykimeve shumë I lartë në në periferinë e Tiranës ose në periferinë e Shqipërisë, në kuptimin në vendet e vogla, në qytetet e vogla, në fshatra e tjera, ku grupet shoqërore janë të izoluara nga njëra tjetra dhe individi jeton në saj të pritshmërive të opinionit shoqëror, si më thënë, çfarë pret opinioni nga ty, ato do bësh ti, sepse ti nuk bën dot atë që do vetë, ose nuk arrin të realizosh veten si individualitet në këto zona, dhe prandaj funksionojnë paragjykimet, funksionojnë ato rregullat e opinionit shoqëror që ti duhet si dhe në të mënyrë, duhet të martohesh në këtë kohë, duhet të bësh fëmijë në këtë kohë, e tjera në këtë moshë me radhë, duhet të bësh këtë dhe atë. Mirë po, këto pasaj shtynë në veprime të papërgjeshme dhe ndonjëherë veprime të dhunshme, jo vetëm të ligjit, po edhe të jetës humane, në përgjithësi, si është rasti I fundit. Është një mungesë përgjegjësie totale që më shumë vjen nga injoranca kulturore, aty ku është rritur dhe ku është edukuar dhe domethënë mendoj kaq I fortë është gjykimi I opinionit publik atje sa merr më qafë jetën e një fëmije, e një njeriu. Domethënë kultura ndonjëherë është e pamëshirshme, injoranca është e pamëshirshme në vetvete. Dhe prandaj ne vazhdojmë të jemi prej injorancës sonë.